dhe thjesht për të siguruar edin, jam entuziast. Dhe çdo ditë unë kam besim që ne mund të përballemi me këtë botë gjithnjë e më komplekse. Të do të përpiqem të bëj një përmbledhje, edhe pse është e pamundur të bëhet një përmbledhje e plotë të gjitha atyre gjërave që janë thonë. Së pari gjatë gjithë diskutimit është thënë që në thelb kjo luftë është një luftë eksistenciale për të gjithë ne në një farë mënyre. Dhe natyrisht që ka ardhur pas disa problemeve të tjera që cilat ekzistonin, për shembull për pabarazia sociale, ekonomike, uria, gjithashtu pra varfëria në një kontekst, vjen në një kontekst të caktuar. Dhe ka pra pikrisht ndjesi për një mënyrë të dyfisht, të standardeve të dyfishta. Po ne duhet që të vazhdojmë të merremi me të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me rendin ndërkombëtar ose ndonjëherë me mungesën e rendit ndërkombëtar. Ajo që ka shqetësuar disa nesh është që ne tosha po rimendojmë cilat janë përparësit tona dhe që nuk janë kuptuar këto fort mirë. Në këtë moment, në kohë, është një moment i një paradoksi vërtet shumë të madh. Dhe paradoksave të mëdha, dhe ka shumë arsye për shkak të cilave ne mund të jemi të ndarë. Pra, kjo që folëm për SBA-n, për Kinën, po gjithashtu, po u rikthehemi edhe konflikteve të së shkuarës ndërmjet Rusisë dhe Perëndimit. Në fund të asaj lufte të ftohtë e cila nuk është përpunuar vërtet si që duhet asimiluar dhe kemi ende shumë probleme dhe i vetmi reagim për gjigje mund tjetë bashkëpunime ndërkombëtar. Nuk mund të zgjidhem çështje si për shembull shkatrimi biodiversitetit, pabarazia në të gjitha arenën ndërkombëtare, pasiguria e ushqimit. Të gjitha këto gjëra pra në rast se ne nuk bashkëpunojmë në rendin dhe në komunitetin ndërkombëtar dhe në rast se bëhemi bashkë nuk do të mund të zgjidhim këtë. Kështu që ka shumë forca të cilat përpiqen të na ndajnë, por ato çështje me të cilat ne po merremi duhen zgjidhur në arenën ndërkombëtare, në nivel ndërkombëtar. Kështu që lind pyetja, si mund të krijohen pastaj stimuj për të patur bashkëpunim që të shmangim pikërisht këto ndasi, këtë ndarje dhe besoj që është në interesin e të gjithve dhe u tha në fakt është vlera dhe bukuria jo vetëm e fjalës universalizëm, por është një koncept i vërtet, por është në interesin e të gjithve prej nesh që të flasim pikërisht për universalizmin, për këtë parim kaq të rëndësishëm.